Prek balerini një orë shqiptarë, Kledi Kadiu. Djali im është i sëmurë, a i mbijetoj, por nuk është e lehtë. Balerini një orë shqiptarë, Kledi Kadiu, i ka prekur të gjithë me rëfimin që ka bërë për voglushin e ti për mes një postimi në rjetet sociale. Kledi Kadiu ka hapur zemrën e ti dhe tregon kalvarin e vuajtjeve që po përjeton së bashku me bashkëshorten Charlotte Lazari. Çifti ka pritur fëmijën e tyre që quhet Gabriel, i cili ka probleme të rënda që kur ka lindur. Në ditën e 13 të lindjes, Gabriel pati temperaturë të lartë dhe konvulsione, një diagnozë mjaft komplekse e quajtur meningoencefaliti. Kledi e përkufizoi lajmin e diagnozës, një proces inflamator i sistemit nervor që prek meningjet dhe trurin. Fillimi i një sprove që na ka dhënë vërtet në provë. Fëmia arriti të mbijetojë dhe pasi hapi syt, hap pas hapi dhe me guximin e herojt, përdori të gjitha forcat për të rimarr atë që i mori kjo ngjarje paparashikuar. Gabriel shpjegon, balerini u kthye në shtëpi pas më shumë se një muaji gjysmë i shtruar në terapi intensive dhe pas shumë analizave. Çifti nuk u dorëzua dhe vazhdoi të luftonte së bashku me voglushin. Ne kemi nisur një rrugë rehabilitimi të hershme tashmë, tha ai, dhe nuk duam të fshihemi pas fjalëve, duke u shtirur se gjithçka është e thjeshtë, por besojmë jashtëzakonisht në neuroplastikën, në vullnetin e pakufishëm të luftëtarit tonë të vogël, në qëndrueshmërinë dhe në dashurinë, si stimul më i mirë për ta kapërcyer këtë. Pikërisht për këtë, vendosëm të ndajmë historinë tonë me të tjerët, rrëfen ai. Charlotte dhe unë kemi vendosur të tregojmë një pjesë të historisë sonë, duke shpresuar se kjo ndarje do të jetë një shembull për nënat dhe baballarët që janë në një udhëtim të ngjashëm me tonën. Ne prisnim momentin e duhur për ta bërë këtë, duke ruajtur në radhë të parë djalin ton, motrën e tij të vogël dhe energjin ton. Kur ndodhin gjëra të tilla, bie në fund dhe mund të jetë e vështirë të gjesh forcën për të kthyer në gjumë. Ndryshimi mund të bëhet nga njerëzit që zgjidhni të keni në krah dhe profesionistët që mbështeten në rritjen e fëmijës suaj. Nuk është e lehtë të përkthejnë ndjenjat tona në disa rreshta.